Fabrika Këpucëve Solid nga Suareka tani më është afirmuar me produktet e veta si në vend ashtu edhe në tregjet rajonale dhe botërore. Gresa Kuçi, menaxhere për zhvillim, flet për sukseset e kompanisë, sidomos në eksportin e prodhimeve, por edhe përfshirjen në projektin mjaft fryzdanës të USAID-it. Solidi me Empower Private Sector të USAID-it ka pas një bashkëpunim shumë të mirë midis neve dhe këtij projekti. Kjo për shkak se ne në mand të këtij projekti kemi punësuar rreth 60 punëtorë të rinj, të cilët pjesa më e madhe e të cilëve i ka takuar moshës më drej. Në të njëjtën kohë punësimi këtyne punëtorëve ka qenë një punësim afatgjatë dhe po ashtu ne kemi kriju një linjë prodhimi e cila ka qenë për këpucat të fëmijëve. Këpucat të fëmijëve me brend Ciu Ciu, të cilët ne i kemi plasuar në tregun vendor dhe po ashtu në atë të jashtëm. Ne kemi pas një bashkëpunim mjaft mirë, janë ble dy makineri nëpërmjet këtij projekti, të cilat e kanë rritë kapacitetin e Solidit, kanë rritë po ashtu dhe fleksibilitetin e prodhimit të kësaj linje prodhuese. Dhe po ashtu na kanë përgatitur neve në një hap më të lartë sa përket pjesës së zhvillimit të produkteve tona, modeleve të reja e kështu në tregun e jashtëm dhe atë vendor. Po, pasi po flasim edhe për eksportet, disa fjalë për eksportet, viteve të mundit keni pas një shtirje më të madhe të prodhimeve jashtë vendit. Po, Solidi është duke eksportu tash 6 vite. Tash, sidomos në këtë periudhën e fundit, ne kemi pas një rritje shumë të madhe të klientëve të jashtëm, ku ne si kompani kemi eksportu në vendet të ndryshme, produktet tona janë plasu përveç në vendet e rajonit, ku është Serbi, Greqi, Macedoni e tutje, po ashtu ne kemi eksportu në Rumani, kemi eksportu në Francë, ku e kemi një ndër vendet kryesore të tregut ton, edhe po ashtu në vendet tjera si Italia, Gjermania, në Qipro, në Afrikë, po ashtu ku ne kemi dërgu këpucë disa kontingjente, ku ne kemi dërgu një kontingjent të këpucëve në Afrikë dhe presim për zhvillimet e më të tjeshme. Në të njëjtën kohë kemi plasu në një pjesë shumë të madhe me brendet të klientëve tonë dhe po ashtu me brendet të Solidit, ku këpucët e Solidit tash mbahen në Francë, mbahen edhe në shtetet të tjera të cilat nuk e kanë njoftë Kosovën, si shtet, mirë po me produkte, e njohin produktet e Kosovës, i mbathin produktet e Kosovës edhe kualiteti i këtyre produkteve dëshmon ato. Një punë shumë e madhe e Solidit, fillimisht një treg vendor i Solidit e ka pru në atë nivel që me i besu edhe konsumatorët e jashtëm kësaj kompanie. Është një treg i vendit ku ne kemi plasuar produktet e tona, është një treg vendor që na ka pru deri në këtë pikë, edhe që fillimisht e kemi kriju këtë në Kosovë, më pas kemi vazhdu edhe me tregun e jashtëm, të cilët nga ndonjë eksperiencë dhe jemi duke rrit po ashtu zhvillimin ton kundrejt klasimit produkteve tona jashtë. Sot, po ashtu, mu me marë pamje pak më vonë të një eksporti cili është duke u realizu sot për në Gjermani. Po, ta përmendim edhe një risit të themit të eksportit të Solidit, repartje në Lugin, që është hapur dhe atje tani më veç është në finalizim. Po, ne kemi fillu edhe një linjë tjetër, një fabrikë tjetër të prodhimit të këpucëve. Atë kemi fillu në Preshev, veç këto janë javët e para të punës atje. Kjo për shkak të nevojës të Solidit për ngritjen e kapaciteteve prodhuese, edhe disa çështjeve të tjera që të cilat nuk mund t'i kemi këtu në numrit punëtorëve, gjëra të ndryshme, kemi pas nevojë me rrit kapacitetin tonë produs, edhe kemi bo hapjen e një fabrikës tjetër atje, ku veç jemi në fazat të para testuese të punës, ku prej javës të ardhshme do të filloj prodhimi i plot ashtu si që është në Kosovë. Dhe tani këthejemi projektit të mbërë, sa kanë ndihmur kjo përvojë në këtë projekt? Se përket pjesës teknike të në aspektin e maqinave, e gjonave cilat janë ble, ka qenë një ndimens mjaftë e madhe, për shkak se ka qenë një investim i dy anshëm i Solidit edhe Empower, e cila ka bërë të mundshme me ble një makineri të një kualitetit më të mirë edhe një teknologji më të lartë, gjë që është një gjë shumë e mirë për kompaninë, pasi që e rrit produktivitetin, e rrit eficiencën, e rrit kualitetin e këpucëve, edhe e bën një punë më të mirë krahasim me një makineri me teknologji më të ulët. Kjo ka qenë e mira e pare e kësaj, punësimi i shumë punëtorëve të ri edhe bashkëfinancimin këtë pikë ka qenë një gjë tjetër e cila na e kemi mri edhe e kemi realizu mjaft suksesshëm.
pasi që kemi punësu një numër të konsiderueshëm të punëtorëve dhe një të në kohë vazhdojnë ata punëtorë me qenë pjesë e kompanisë ende, është një bashkëpunim afatgjuar midis neve dhe edhe këtyre punëtorëve, ku ata janë fillimisht përfituesit direkt të kësaj skeme. Po ashtu, një eksperiencë e jona në prodhim sa i përket kapucave të fëmijëve dhe plasimi këtyre në treg, një treg i ri sa i përket produkteve tona e kështu me radhë, janë disa nga pikat që ne i kemi arritë gjatë bashkëpunimit me këtë projekt, për të cilën ne jemi të lumtur pse ka ndodhur, pasi që na ka arritë në disa faza të zhvillimit tonë. Sipas Agjencisë Kosovare për Regjistrim të Bizneseve, Kosova ka mbi 860 prodhues të veshmbathjeve. Projekti Empowered Sektori Privat ka vizituar 130 shoqë duke përfshirë gjithë ato biznese që kanë së paku 25 punëtorë. Pollësitë për këtë na sjell Arta Istreku Jahja, bartëse kryesore e këtij projekti. Projekti Empower Sektori Privat ka filluar në vitin 2014 dhe sektori veshmbathjeve është një nga sektorët me prioritet që jemi në vazhdimësi duke përkro. Edhe në vendin ku gjendemi, Solid është një nga kompanitë që kemi përkro në vitin 2015 dhe vazhdojmë të përkrojmë. Forma cilat projekti Empower Sektori Privat, projekti financuar nga USAID, përkro prodhuesit e veshmbathjeve është përmes granteve, pra blerjes e makinerive të ndryshme, pastaj është lidhja me tregjet të jashtme, ku kemi përkro një numër të konsiderueshëm të kompanive për pjesëmarrje në panajiret ndërkombëtare, vizita, si dhe vizita në fabrika të ndryshme që të mësojnë sa më shumë bizneset tona se si po funksionojnë edhe tregjet e jashtme në pokët industri. Dhe pjesa fundit që ne përkrojmë është asistenca teknike. Një nga fushat që kanë shumë nevojë bizneset tona është përmirësimi i kualitetit të produkteve, si dhe shpejtësia apo efikasiteti i punëtorëve. Kjo po realizohet përmes ekspertëve të ndryshëm që përkrojmë, domethënë, kompanitë varësisht nga nevojat e tyre. Po ju, një kohë më parë keni bërë një analizë të vlerësimit të tregut ose prodhimit të vendor, po si të eksportit pashtu edhe të nevojave të tregut vendor për këto produkte. Cilat janë vlerësimet, në çfarë gjendje është ky sektor? Sikurse fatkeqësisht, sikurse në shumicën e sektorëve të tjerë, kemi një disbalanc tregtar të vlerës së importit krahasuar me vlerën e eksportit. Në vitin 2016 kemi import të tekstilit të vlerës 217 milion euro, ndërsa kemi eksport vetëm 1.4 milion euro. Këto vlera në vazhdimësi fatmirësisht i shohim se janë përmirësuar, pra kemi ngritje të eksportit dhe rënje të importit, dhe kjo fal zhvillimit të kompanive vendore. Ne kemi partë arsyshme, dhe më thëmë, përkrajnë në të dy fushat, edhe në zëvendësimin e importit, por edhe në përkrajin e gjetjes e klientëve ndërkombëtar ku do të rezultante në eksport. Janë shumë produkte të veshjeve ditore, sidomos të trenirkave, pra rrobave sportive në përgjithësi, këmisha së fundit që ka fillu të prodhohet në Kosovë, qërapet që kanë zëvendësuar në mas të madhe importin nga vendet e ndryshme. Ndërsar në eksport, në sektorin e lëkurës, Solidi është lider në këtë fush sa i përket eksportit, që eksporton në mbi 18 shtetet e botës, në shumë prej tyre edhe me brendet, edhe me brendin Solid, që është, të më thënë, një lajmë shumë i mirë për Kosovën, sepse në qëfë se krahasohemi me rajonin, kemi shumë pak eksport të rajonit në vendet e tjera me brendet e tyre. Tashmë është bërë shumë e zakonshme që kompanitë të eksportojnë vetëm përmes brendeve të huaja, që njihet në anglisht si private label, pra do të thënë prodhimi për brendet e huaja, ku paguhet vetëm puna e dorës në shtetin A. Po, kjo industri në çfarë gjendje është në vend? Keni bërë analizën, janë diku në afro 800 prodhues që merren me këtë sektor?
Kemi kategori të ndryshme, domethënë në përgjithësi shohim që ka përmirësim ky sektor. Unë personalisht jam e angazhuar në projekt që nga fillimi, por në 3 vite e gjysmë sa ekziston projekti shohim përmirësime. Gjendja e sektorit është se më njëherë pas luftës ka filluar nga zero. Sektori i veshmbathjeve ka qenë shumë i fuqishëm para luftës, mirëpo që pas luftës janë shkatruar të gjitha fabrikat, përdorimi i teknologjisë ka qenë i pamundur, është dashur vazhdimisht të investohet, qoftë në aspektin e burimeve njerëzore ashtu edhe në makineri. Prandaj kompanitë kanë filluar gradualisht, domethënë ta marrin veten dhe cilësia e prodhimit ka qenë një nga problemet kyçe, vazhdon të jetë edhe tani në shumë prej kompanive, por ajo që ka rëndësi është se kompanitë tani më janë të vetëdijshme që duhet ta përmirësojnë këtë cilësi, qoftë për treg vendor, qoftë për atë të jashtëm. Pastaj efikasiteti i punëtorëve, tani më tekstili mbahet me shpejtësinë e punës, jo vetëm cilësi, por edhe shpejtësitë e punës. Kjo është diçka që duhet të ndrohet mentaliteti në përgjithësi në Kosovë, për shkak se edhe menaxherët e fabrikave të ndryshëm shpeshherë nuk e kuptojnë se deri ku mund të shtyjnë këta punëtorë që të punojnë më tepër. Prandaj ne organizojmë vizita edhe në rajon për të parë se si punohet tazëm në Shqipëri apo në Maqedoni në fabrika të tilla. Tjetra është që duhet të përmirësojnë edhe imazhin në aspektin e marketingut. Fatkeqësisht nuk ka shumë paraqitje në për media ose në për format të ndryshme rrjete sociale të prodhuesve vendor, pa marë parasysh që ekzistojnë 847 prodhues të veshmbathjeve që janë të regjistruar në Agjencionin për Regjistrimin e Bizneseve. Shumë kush nuk është se një ndonjë kompani me përjashtime të vogla që prodhohet në Kosovë. Ka produkte që janë shumë kualitative, për që nuk arrin të shiten, ndoshta ose të dihen që janë prodhim vendor në Kosovë. Prandaj edhe aspekti i promovimit është një nga problematikat që besoj duhet punojmë së bashku me kompanitë për të përmirësuar. Raporti për cilën aty këtu bëjmë fjalë, përfshin një segment shumë interesant të shpenzimet e qytetarëve të Kosovës për veshmbathje. Janë disa shënime kështu karakteristike? Po, është interesant sepse ne femrat një jemi që blejmë shumë rroba edhe që jemi shpenzueset më të mëdha, dhe më thënë të këti sektori. Mirë për realisht në vlera monetare, meshkujt shpenzojnë shumë më tepër se sa femrat. Nëse flasim si kategori, meshkujt prinë në pjesën e shpenzimeve, pastaj janë fëmijët dhe pastaj vinë femrat. Dhe më thënë si sasi, gjithmonë gratë blejnë më tepër, mirë për në vlerë monetare, gjithmonë prinë meshkujt. Kështu që kjo është një analizë që pashtu është bërë nga një prej kompanive vendore, dhe më thënë për të parë se cila është ajo vlera që mund të shpenzohet për kokë banorja ose për familje dhe si pas kategorive, dhe më thënë cili prej gjinive ose individve shpenzon pak më shumë të holla në krahasim me tjertë. Tani jemi në vendin e prodhimit të këpucave të prodhuara nga Solid dhe këtu prapa me është një nga makina që ne projekti USAID-it Empower sektori privat kemi ndihmuar. Janë dy makina industriale që kanë qenë shumë të domosdoshme për këtë fabrikë. E para është që e bën pjesën e ngjitjes së pjesës së përparme, domethënë të këpucës, ndërsa në fund pas pak do ta shohim edhe një pajisje tjetër e cila e bën kompletimin e montazhës së këpucës. Domethënë këpuca ka shumë procese të prodhimit, mirëpo pjesa e montimit, qoftë pjesës së përparme ose të prapme ose të përgjithshme, janë ndër makinat më të shtrenjta dhe më të sofistikuara që po ashtu ndikojnë shumë në cilësi. Në Mushitisht ka kohë që vepron fabrika e konfeksionit të lehtë Artatex. Kjo kompani është përfituese e projektit Empower sektori privat, duke bërë zavendësimin e disa importeve. Na si prodhues Artatex është faktikisht merret me uniformat punës, në ndër programet e tyre janë edhe veshjet e mbrëmshme, edhe veshjet sportive. Kur përfshihen ato komplet.
kapacitetet e punëtorëve janë në tri pjesë, domethënë edhe në pe edhe këtu, diku 150 punësuar. Ju keni një projekt e mbohet prej USAID-it. Çfarë keni përfituar nga ky projekt? Ne kemi përfituar në programin e ndresave të mbrëmshme. Faktikisht tash kemi startuar me ta. Për momentin veç kemi nisur me punu në drejtë, me zavendësu faktikisht importin. Dhe sa po arrini, sa si po shkon? Po ne jemi pak të rinj këtë drejtim, këtë programin e veshjeve të mbrëmshme, po kemi nisë mirë, dhe më thonë starti është i mirë, jemi të knaqëm me. Po sa ka qenë efekt me kjo që keni përfitu prej USAID-it? Po, përfitimi është i knaqëm, dhe më thonë është shumë i mirë, është i mirë pritëm për i neve, për ndryshe i shkon problem me bo ato investime që janë bonu. Jemi këtu tek pajisjet të cilat i ka finansuar USAID-i. Po, edhe Artatex është një nga kompanitë që kemi përkruar në krimin e linjës së re për ndresat e brendshme, që është po ashtu një nga produktet që ka potencial të lartë për zëvendësim të importit. Importojmë diku në vlerën prej 80 milion euro në vit, ndërsa vetëm 1 milion euro konsiderohet që prodhon në treg vendor, prandaj ka një potencial të lartë për të zëvendësu importin në këtë produkt ose në këtë subsektor. Për këto pajisjet? Pajisjet, dhe më thonë, janë shumica industriale që bëjnë një pjesë të ndryshme të procesit të punës, disa janë për pjesën e elastiku të bokseritave, pastaj pjesë të tjerat shtesë që prodhojnë maicat e brendshme. Dhe më thonë, nuk kanë shumë lojshmëri të produkteve të ndresave dhe brendshme, janë në përgjithsi ato që njihen si bazike dhe prodhojnë për femra dhe meshkuj. Një mbështetje kësaj industrie jepe dhe shoqata e Kosovës për marketing të veshmbathjeve Kama. Shoqata e Kosovës për marketing të veshmbathjeve është themeluar që nga viti 2015, në fund viti 2015, kam ardhur iniciative prodhuesve të veshmbathjeve dhe projektit Empower Private Sector. Shoqata kryesisht mundohet të mbështetë anëtarët e saj në forma të ndryshme, si në zhvillimin e fuqisë punëtore, në krijimin e rrjedhimit midis vendeve ndërkombëtare dhe po ashtu bizneseve vendore. Gjithashtu edhe në avokimin për ligjet regulativat me institucionet qeveritare. Ju keni zhvilluar mjaft projekte të ndryshme? Po, kemi pas disa projekte, ku një ndër projektet të cilën tashme kemi lansuar së fundmi, është projekte USAID-it, partneriteti për ndikim në zhvillimin e fuqisë punëtore, ku edhe kompania Artatex është një ndër kompanit që ka marrë edhe 15 praktikant, të cilët do të mbajnë praktikën vendin e punës për 6 muaj dhe pastaj ata të cilët janë të sukseshëm edhe do të punësohen. Një prej synimeve që keni pas e që përfshjetë në këtë projektin e Empower është edhe çështja e zëvendësimit të importeve. Keni në shoqat ju produs të tjilë që kanë bërë zëvendësim të importeve? Po, janë disa kompani të cilët zavendësojnë importin, një ndër to është edhe kompania Artatex, ku zavendëson me disa produktet si veshjet e mbrendshme, trenerkat, maicat për femra dhe për mashkuj. Po, ashtu ka edhe kompani të tjera cilët kanë edhe produktet të tjera. Sigurisht janë këto disa prej përfitimeve të bashkëpunimit. Po, shoqata mundohet në format të ndryshme të ndihmoj këto kompani, po ashtu edhe në gjetjen e tregut vendor, si ashtu edhe në vendet në rajon. Po, sigurisht edhe në trajnimin, si që thate edhe këtë projektin pak më parë që përmendet këtu në Artatex. Po, mundohem edhe përmes trajnimeve të ndryshme të zhvillojmë edhe kapacitetet e kompanisë, po ashtu edhe zhvillimin e fuqisë punëtore, e cila është një prej problematikave kryesore të këtij sektori. Mirë po edhe vizitat e ndryshme, të cilat i bëjmë në vendet në rajon, në mënyrë që të shkëmbejnë eksperienca dhe të përfitojnë edhe nga këto vizita.
Një fabrik e konfeksionit në Gjakov ka kohë që përfiton nga përkrahja që jep shoqate e Kosovës për marketing të veshëmbatje. Ati janë të kënaqur me efektet e kësaj përkrahje. Kompania Wear & Go është e themelune prej vitit 1992 edhe në fillim kemi prodhuar kryesisht jeansë, do të thonë prej fillimit vitit 92. Gradualisht vitet e fundit kemi filluar edhe veshje sportive, do të thonë bluza të ndryshme, kështu që kemi e plotësuar sortimentin edhe me artikuj të tjerë. Po tregu? Tregu deri më tani ka qenë tregu vendor. Ka qenë rajonal shumë i pakt. Maqedoni, Shqipëri ka pas disa, po shumë nësi. Edhe që përbohen që 4-5 muj, kemi filluar edhe me tregun italian. Çfarë konkretisht? Nuk ka ofruar një klient, edhe jemi dakorduar për të prodhuar për ta. Ata na bin modelet, edhe na prodhojmë për brendin e tyre. Po lëndën ku jemi? Lëndën e parë kryesisht e marrim prej Turqisë. Eventualisht diçka ku është më ekstra, po edhe me vende të tjera. Po tani mund të shfrytëzoni këto lehtësime që kanë ardhur me pakon e dytë për import të lëndës së parë? Po tani kemi marrë autorizimin që është për lehtësim, domethënë prej doganës edhe për TVSH. Mirë, po ende s'kem pas diçka import edhe besoj që do të fillojmë edhe me ato mi shfrytëzu. Ju jeni pjesë e shoqatës Kama. Po çfarë përfitime keni nga kjo shoqatë? Edhe aty marrim informata të ndryshme. Shoqata organizon shkuarje në përpanajire, organizon ekspertët të ndryshëm vjen prej vendeve, sidomos të bashkimit evropian. Kishim para disa dite, kishim një ekspert prej Hollandës. Edhe aty marrim informata shumë dobishme për prodhimin tonë. Po, për aftësimin e punëtorëve, ka do një përkrahje dhe një ndikme? Për aftësim punëtorëve, tani e kene edhe për aftësim punëtorëve një marveshje që kene bo, edhe ajo është më usajdin. I më thonë, miren punëtorë të ri, këtu mësohën, edhe një pjesë pagës e paguajnë ata, një pjesë pagës paguajmë ne. Këto janë disa prej prodhimeve që i kemi tani që na duhet i prodhuar. Këto prodhimet e jeansit që po shihen janë prodhime që janë duke u prodhuar për eksport, më thonë për tregun italian. Këto janë jeanse për motorista, janë diçka më speciale. I kanë disa mbrojtëse këtu në gjuhë, edhe disa mbrojtëse i kanë për mbrapa, që e bojnë diçka që janë më ndryshme jo sikur jeanset e thjeshta, që janë, më thonë që i përdorin për çdo ditë. Me umbrojtë, po? Me umbrojtë, po. Ka, du më thonë, dy modeli në këtu për momentin që në të i punu. Është njëj model aty dhe njëj këtu. Edhe kjo është paketimi që bëhet edhe që paketohet në për paket edhe shkon për eksport. Vlerësohet se importi i veshmbathjeve në Kosovë brenda një viti ka për shumën prej së paku 200 milion euro, duke plotësuar afro 2/3 e konsumit të përgjithshëm. Nga ana tjetër, analizat kanë treguar se shumë prej tyre janë veshmbathje të cilësisë dobët deri mesatare, që krijon një mundësi të madhe për prodhuesit vendor, që me një ngritje të cilësisë të jenë më konkurues në tregun e brendshëm e gradualisht edhe në atë të jashtëm. Doganat e Kosovës në vitin 2015 kanë regjistruar një import të këtyre artikujve në vlerë prej 217 milion euro, ndërkohë që prodhimi vendor vlerësohet në afro 70 milion euro në vit. Një llogaritje thjeshtë tregon se për gjysmimi i importeve në vlerë deri në 100 milion euro në vit, në këtë sektor do të krijonte mundësinë e hapjes afro 10.000 vendeve të reja të punës.